edhe me temperatur nuk rri dot pa ju ndjekur. Silluni mirë, ka qenë ky postimi që Bora Zemani ka publikuar në profilin e saj në Instagram. Kjo është hera e parë që moderatoria Bora Zemani reagon pasi ajo ka 2 ditë që mungon në program dhe aludohet se është shumë e sëmurë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por ajo ditën e sotme ka qetësuar fansa duke thënë se ka thjesht simptoma gripi, pra temperaturë dhe nuk mundet të jetë në emision. Por gjithsesi ajo nuk nguron të postoj foto duke treguar se është në ndjekje të programit, pasi ajo e ndjek atë gjithmonë dhe kudo.